Zënja ambasadore, përshëndetje. Jemi në një situatë politike në Shqipëri që ka kundërvënë përballë njëra tjetrës disa institucione. Doja të dija cili është komenti juaj për atë që po ndodh konkretisht me plotësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese. Donc bonjour à vous, Meridita. Merci. Përshëndetje juve. Ju faleminderit. Kishim thënë prej disa kohësh që duhet të ritakoheshim për të diskutuar për shumë gjëra. Ju më bëni një pyetje delikate për situatën e brendshme politike në Shqipëri. Nuk i takon një diplomati të huaj të komentojë situatën politike në Shqipëri. Situata sigurisht është delikate dhe sidomos shqetësuese, sepse gjykata kushtetuese për momentin nuk ekziston. Mirëpo gjykata kushtetuese duhet të jetë në majë të piramidës gjyqësore dhe në çdo sistem gjyqësor, gjykata kushtetuese ka një rol absolutisht kyç. Pra është një boshllëk në sistemin gjyqësor shqiptar që duhet mbushur shpejt. Et c'est une lacune qu'il va falloir combler très vite. Jeni për ndërhyrjen e Komisionit Venecias për zgjidhjen e kësaj krize? Je voudrais d'abord rappeler ce qu'est la Commission de Venise. Doja fillimisht të sillja në vëmendje çfarë është Komisioni i Venecias. Ju falenderoj për pyetjen. Komisioni i Venecias vepron në kuadër dhe nën kujdesin e Këshillit të Evropës. Pas Këshillit të Riknit, Këshilli i Evropës është organizata më e vjetër europiane. Dhe ne në Francë jemi të nderuar që kemi selinë e tij në Strasburg, qyteti i madh europian. Pra Komisioni i Venecias nuk është i panjohur për ne, nuk është i panjohur për askënd nga vendet anëtare të Këshillit të Evropës. Përfshirë edhe Shqipërinë. Mendoj se ky është një vendim që u takon autoriteteve shqiptare ta marrin. Komisioni i Venecias është organ konsultues. Organet konsultuese kanë rëndësi të madhe. Mund të peshojnë duke hedhur dritë mbi një gjykim, mbi një qendrim. Pra Komisioni i Venecias ka një rol për të luajtur. Ka ndodhur më parë në Shqipëri, por edhe në vende të tjera të Ballkanit Perëndimor. Kam parasysh Bosnjë-Hercegovinën. Komisioni i Venecias ka ardhur disa herë në Shqipëri. Pra nuk do të kishte asgjë të jashtëzakonshme që të vijë edhe një herë tjetër, por është organ konsultues. Dhe një organ konsultues punon me etapa. Është ai që përcakton mënyrën si do të punojë, që vlerëson situatën, që shkokoleps çështjen, nëse ma lejoni këtë shprehje, e analizon në detaje dhe konsultohet. Dhe në vim, redakton një projekt raport. Kam qenë personalisht e tronditur si mjaft të tjerë në Shqipëri dhe jashtë saj, dhe tani po ju flas si juriste, se si një projekt raport u bë publik. Nuk duhet kishte ndodhur. Pra ka pasur rrjedhje të organizuara, nuk e di prej kujt, nuk di pse dhe si, dhe preferoj të mos e di, por nuk ka asgjë të jashtëzakonshme që t'i kërkohet mendim Komisionit të Venecias. Por vendimi i takon autoriteteve shqiptare. Komisioni i Venecias është organ shumë i rëndësishëm dhe një organ jashtëzakonisht i respektuar. Mais la Commission de Venise est un organe très important et c'est un organe éminemment respectable. Presidenti Meta në disa raste ka ftuar diplomatët e huaj që ta lexojnë kushtetutën sakt, drejt, jo në anglisht në një version ndoshta të përkthyer, jo sakt, jo drejt. A keni unë ambasadë specialist të së drejtës, qoftë të brendshëm, qoftë të jashtëm, që t'ju shpjegojnë nga pikpamja ligjore se çfarë parashikon konkretisht kushtetuta e Shqipërisë dhe për të kuptuar më mirë çështjen konkrete të fërkimeve mes presidentit dhe mazhorancës. Oui, n'importe quelle mission diplomatique ici en Albanie. Ju falenderoj që më pyesni edhe për këtë. Ne si çdo mision diplomatik këtu në Shqipëri, e njohim kuadrin ligjor në fuqi dhe interesohemi për të. Po, ne kemi. Ne jemi disa jurist këtu në ambasadën e Francës, e po ashtu edhe në misionet tjera diplomatike. Dhe po ju e konfirmoj, ne kemi një version anglisht të kushtetutës së Shqipërisë. Unë nuk kam parë ndonjë version në frëngjisht, por kemi gjithashtu edhe një version shqip, që unë vete kam blerë në panairin e librit një vit më parë. Na ndodh me disa prej kolegëve, veçanërisht me atasheun tonë të shtypit dhe përkthyesin e ambasadës, që të bëjmë një lexim të kryqëzuar, por pasja e tekstit në shqip dhe anglisht nuk na autorizon ne, akoma më pak, nuk na përliq të bëjmë interpretimet kushtetutës. Ky është një rol që i takon organeve kompetente, pra nuk i takon një misioni diplomatik ta bëj këtë. Et donc, ce n'est pas une mission diplomatique qui peut le faire. E qartë, por ju pyeta sepse duhet ditë cili është mendimi juaj, këto janë mosmarrëveshjet një natyre politike, apo sepse reforma në drejtësi që u miratu edhe në kujdesin e Bashkimit Evropian, është, le të themi, e koklavitur, apo të dyja bashkë? Alors,
à terre, comme vous dites. Tout est compliqué, tout est politique d'une certaine façon. Atëherë gjithçka është e komplikuar, gjithçka është politike në një farë mënyre. Por po ju e kujtoj, dhe është rasti të theksohet se Kushtetuta e Shqipërisë, miratua nga organet kompetente dhe nuk u imponua nga komuniteti ndërkombëtar, pati një inkurajim, një nxitje. Pse? Sepse Shqipëria ka vokacion për të bërë antare Bashkimit Evropian, njësoj si vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Por nuk mund të themi se pati një lloj imponimi të Kushtetutës nga komuniteti ndërkombëtar, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Pra organet kompetente në vend kanë një rol madhor për të luajtur. Jam dakord në një pikë që situata politike është e vështirë për të ndjekur, për të zbërthyer. Dhe sinqerisht, edhe ne, diplomatët francezë dhe jo vetëm që jetojmë këtu, ndonjëherë kemi pak të vështirë për të ndjekur fillin, pavarësisht kontakteve të shumta që kemi si ambasadë e Francës, por edhe misionet e tjera diplomatike, me qeverinë, opozitën, palë të ndryshme dhe të mos harrojmë edhe me shoqërinë civile. Kemi një telenovel të gjykatës kushtetuese për të rikthyer tek pyetja juaj. Il y a un feuilleton de la Cour constitutionnelle pour revenir à votre première question. Jo, në leximin tuaj të aktualitetit politik, kryeministri Rama po tenton të kapë gjykatën kushtetuese, sepse kryeministri kujtoi ka thënë në parlament që qëndrimet e mazhoratës janë të rakorduara me ato të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Ju si ambasadë e Francës, a jeni konsultuar për çështjen e gjykatës kushtetuese dhe nëse po, për çfarë konkretisht? Alors, nous n'avons pas été consultés, je pense que nous n'avions pas à l'être. Nuk jemi konsultuar, dhe mendoj që s'ka pse. Ne këtu e dim qëndrimin e qeverisë. Po ashtu siç njohim edhe këndvështrimin e opozitës, njohim edhe qëndrimin e presidentit të Republikës, që ka shprehur publikisht, apo ja ka parashtruar disave prej nesh. Kemi parë po ashtu edhe çfarë tha zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike në Shqipëri, por edhe në Zagreb, në samitin e Partive Popullore Europiane. Pra janë qëndrime që i dim. Nuk na takon neve, nuk është në të vërtetë roli ynë të shprehemi nëse gjykata kushtetuese është e kapur. Ajo që dua t'ju them sot është se kjo gjykatë kushtetuese është thelbësore. Dhe tani nuk po flas vetëm si diplomate, por si juriste që jam. Nuk mund të ekzistojë një sistem gjyqësor i plot pa një organ gjyqësor në maj. Dhe ky organ gjyqësor është gjykata kushtetuese. Fakti që gjykata kushtetuese nuk ekziston, që nuk ka numrin e nevojshëm të anëtarëve për t'u mbledhur, është një problem i vërtetë. Dhe një problem që i duhet dhënë zgjidhje. Ka pasur një progres të lehtë, por duhet vërtet që kjo gjykatë të ngrihet dhe të funksionojë, sepse ka shumë çështje për të trajtuar dhe disa çështje janë veçanërisht të ndjeshme. Et certaines affaires sont particulièrement sensibles. Për këtë bien dakord dhe shqiptarët, vetëm se nuk bien dakord për mënyrën se si ta ngrenë këtë gjykatë kushtetuese, ose kanë mos dakordsi për mënyrën se si duhet ta ngrenë. Një pyetje për sa i përket betimit anëtarëve të gjykatës kushtetuese. As ju dhe as kolegët tuaj nuk ishin në ceremoninë e betimit të anëtarëve të rinj, ndërkohë që keni qenë në ceremoninë e betimit të zotit Besnik Muçi. Do të kishit shkuar, pse? Me sa di unë nuk ju kanë ftuar. Nëse do t'ju kishin ftuar, do të shkonit apo do të rakordoheshit dhe me kolegët tuaj evropianë? Alors, nous avions effectivement été invités. Në të vërtetë, ne në ambasadën e Francës kemi pasur ftesë nga presidenti dhe nuk kemi qenë të vetmit për ceremoninë e betimit solem në presidencë të zotit Besnik Muçi. Cérémonie solennelle de prestation de serment de monsieur Besnik Muçi. Donc j'y suis allée. Kështu që unë shkova dhe aty ishim disa, me sa më kujtohet, veç në më ka shpëtuar ndonjë gjë, nuk patëm ftesë për ceremonitë e tjera, por nuk ja vlen të zgjatemi për këtë. Pour d'autres cérémonies. Donc on va pas refaire l'histoire. Ok, d'accord. Presidenti është shfaqur në pozicione shumë sovraniste, le të themi, këto kohët e fundit, me fraza si no more rule of embassy, rule of law, madje ka folur për, po e citoj, diplomat korruptuar, vagabond, rreckat e Edi Ramës, Palaço, grupi strukturuar diplomatik, për analogji me grupi strukturuar kriminal. Ndjeni e prekur apo e shënjestruar ju si ambasadore e Francës nga këto cilësime? Non. Je ne me sens pas visée et je pense que mes collègues non plus ne se sentent pas visés et ne se sentent pas concernés. Jo, kjo nuk ka të bëjë me ne. Dhe mendoj se as kolegët e mi ndihen të prekur, nuk ndihemi të shqetësuar, ose përndryshe ndihemi të tërë të shqetësuar. Diplomatët kanë një rol për të luajtur. Ka një ngarkesë kundër diplomatëve, por diplomatët kanë një rol që nuk mund të neglizhohet. Ndaj nuk jam unë as ndonjë tjetër që mund të thotë të kundërtën, por ama ky rol as nuk duhet egzageruar.
Diplomatët nuk janë këtu për të zvendësuar autoritetet kompetente. Unë mendoj që ka pasur një ngutje kur janë përdorur ato fjalë. Nuk e dija kuptimin në shqip të fjalës vagabond, në kuptimin e gangsterit, por unë nuk e njoh personalisht në komunitetin diplomatik këtu në Tiranë asnjë grua apo burr diplomat sadopak vagabond. Sinqerisht, dhe nuk e them këtë për solidaritet se ndoshta po e mendoni. Jo. Nuk është një refleks solidariteti. Sa i takon krahasimit me banda apo grupe kriminale, çfarë është kjo? Ti jemi serioz. Unë kam tendencë të marr gjërat me ironi ndonjëherë, por këtu le të bëhemi serioz. Po diplomatët takohen. Po diplomatët mblidhen rregullisht. Dhe grupi i parë për ne francezët, si edhe për të tjerët, është ai i ambasadorëve të Bashkimit Evropian. Ne mblidhemi rregullisht me njëri tjetrin dhe aq më mirë. E dini, si për mua edhe për të tjerë, ka qenë e rëndë të shoh që kolegu ynë britanik është duke u larguar nga ky grup për shkak të Brexit. Du peuple britannique par référendum de quitter l'Union européenne. Me që jemi këtu, mund t'ju pyes për kolegun tuaj tjetër atë të OSBE-s, zotin Bernd Borchardt, i cili ka qenë më parë ambasador i Gjermanisë në Shqipëri, për cilin presidenti Meta tha se do të jetë i padëshirueshëm në presidencë. Keni koment për këtë? Je ne commenterai pas, le président dit ce qu'il entend, de ce qu'il entend vouloir dire. Ce que je peux dire simplement, c'est que je connais Bernd Borchardt depuis un certain temps. Nuk do të komentoj presidentin i cili thot atë që do të thot. Ajo që mund të them është vetëm se e njoh Bernd Borchardt prej disa kohësh. Njihemi që nga Gjermania, sepse kam punuar jo pak në Gjermani. Dhe mendoj se nuk është në interes të askujt që t'i përvishet një diplomati i cili do qoftë ai. Nuk është në interesin e askujt. Sigurisht, e di çfarë i qortojnë. Çdo kush mund të shkas. A kishte shkarje, këtu nuk më takon mua ta them. Por mendoj se askush nuk ka interes kundër Bernd Borchardt, sepse të mos harrojmë, Shqipëria po bëhet gati të marrë presidencën e radhës OSBE-s në vitin 2020. Askush nuk ka interes të tregojë me gisht përfaqësuesin e OSBE-s këtu, askush. Është tepër e rëndësishme për Shqipërinë që të marrë presidencën e OSBE-s vitin e ardhshëm. Pra vërtet, le të mos i vën gishtin askujt, ju lutem. Donc vraiment ne pointons personne du doigt, je vous en prie. D'accord. Keni koment për takimin e presidentit ndër të tjera edhe me partitë opozitare dhe përmendja e zgjedhjeve të parakohshme. A është në këndvështrimin tuaj presidenti i njanshëm në këtë çështje me qëndrimet e tij? Là encore, ne comptez pas sur moi pour apprécier. Edhe një herë, mos prisni prej meje të vlerësoj qëndrimet e presidentit të Republikës, ashtu siç nuk do të komentoja në një mënyrë ose një tjetër qëndrimet e mbajtura nga kryeministri. Do t'ju jap një përgjigje të shkurtër që nuk do t'ju habis. Më duket e natyrshme që presidenti i Republikës t'i pres të gjithë. Është kryetari i shtetit. Ashtu siç më duket e natyrshme që të ketë kontakte mes qeverisë dhe opozitës. Nga njëra anë, ndoshta nuk ka pasur mjaftueshëm, por ne e dim që ka kontakte nga majoranca. Nga ana tjetër, dua të nënvizoj se diçka po ndodh, diçka inkurajuese, sepse kemi një formë të rifillimit të dialogut për reformën zgjedhore. Jam pak e kujdesshme, por është gjithsesi një rifillim. Në krahasim me situatën e bllokimit, duhet vlerësuar si një hap i parë i hedhur. Mendoj se tregon gjithashtu vullnet nga të dyja palët, majoranca dhe opozita, për të bërë një përpjekje për të ecur përpara me reformën zgjedhore. Pra në vetvete mendoj se është interesante. Sur la réforme électorale. Donc je crois qu'en soi, c'est intéressant. A keni frikë se Shqipëria mund të rrëshkasë në anarki apo për plasje të armatosura kur dëgjoni presidentin të flasë për rrëmbim armësh për të mbrojtur kushtetutën? Përsëri presidenti. Le président, je pense, veut frapper, encore une fois. Presidenti mendoj se do të tërheqë edhe një herë vëmendjen. Ai thotë çfarë dëshiron të thotë, por mendoj se do të tërheqë pak vëmendjen. Por nuk jam këtu për të interpretuar deklaratat e tij. Ajo çfarë kam pasur rastin të them në takime më të vogla, është se do të ishte gjithsesi e trishtuar që krejt papritur të dalë argumenti i armëve, ndërkohë që ka një nismë franko-gjermane, një nismë vërtet madhore në kuadër të procesit të Berlinit, që synon eliminimin në të gjitha vendet e rajonit të armëve të lehta dhe të kalibrit të vogël dhe të municioneve të tyre. Pra, çfarë paradoksi do të ishte që nga njëra anë kishim armët që dalin në shesh, e që këtu nuk mungojnë, dhe nga ana tjetër një nismë që është përqafuar nga të gjithë për t'u çliruar nga këto armë. Okej. A është kjo krizë politike, e cila në fakt vazhdon, nuk është
nuk lidhet vetëm me gjykatën kushtetuese. Një nga arsyet që Franca refuzoi çeljen e negociatave të anëtarësimit të Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Pyetja juaj më jep rastin të vë disa pika mbi. Nuk është Franca që refuzoi çeljen e negociatave të anëtarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Çfarë vendosi Këshilli Evropian? Vendosi një klauzolë ritakimi, siç e quajmë në skenën ndërkombëtare. Pra çështja mbetet e hapur. Çeli ose jo e negociatave të anëtarësimit. Dhe ky vendim u mor një zëri nga vendet anëtare. Të thuash që Franca tërheq fijet, na atribon më shumë se ç'meritojmë. Por mos harroni se pati edhe vende të tjera. Do ta them këtë edhe shqip. Ndoshta nuk e them si duhet, por në mënyrë solemne po ju them. Dites është hapur. Der, c'est pas le jour, oui. Der është hapur. Për Shqipëri dhe Maqedonie e Veriut. Voilà. Donc, et n'oubliez pas aussi que il y a eu une volonté. Dhe mos e harroni gjithashtu që pati vullnet nga ana e vendeve të Bashkimit Evropian për të mos ndarë fatin e Shqipërisë nga ai Maqedonisë së Veriut. Sort de l'Albanie de celui de la Macédoine du Nord. Ju thoni që nuk ishte Franca vetëm, jam dakord, sepse kishte edhe vende të tjera, jemi dakord në këtë pikë, si për shembull Holanda, por vëzhgues evropian kanë nxjerrë në pak, kanë vënë në dukje se nëse Franca nuk do të kishte qenë kundër gjatë Këshillit Evropian, Holanda apo vende të tjera, ndoshta edhe Danimarka, nuk do të kishin guxuar të kishin vënë vetëm. Pra mund të thuhet në një farë mënyrë se ishte Franca ajo që pavarësisht arsyeve të saj i tha jo në Këshillin e kaluar Evropian. Dhe shumë diplomatë evropianë dhe kanë quajtur këtë një gabim, po e citoj, gabim katastrofik. Si ju bën të ndiheni kur partnerët tuaj ju janë kundërvënë në këtë mënyrë? Est-ce que cette décision est catastrophique? Je crois qu'il faut se poser la question. Certains l'ont dit, mais parfois les mots dépassent la pensée. A është katastrofik ky vendim, shtrohet pyetja. Sipas disave po, por ndonjëherë fjalët e kalojnë mendimet. Do të bëj dy vërejtje. E para, është i njohur shkeq vendet e ulta nëse mendohet apo imagjinohet se vendet e ulta janë rimorkjo e kujdo qoftë. Unë veti njoh mirë vendet e ulta sepse kam shërbyer në një qytet të mrekullueshëm në kryeqytetin Amsterdam. I njoh mirë vendet e ulta në Europë dhe territoret e tyre përtej detit. Është e pamendueshme të konsiderohet se vendet e ulta i shkojnë mbrapa ndonjë shteti tjetër. Është e pamendueshme. Pra kush e thot këtë, thjesht nuk di çfarë flet. Vërejtja e dytë ka të bëjë me një perspektivë, samitin e Zagrebit në maj 2020. Dhe mos harroni se Këshilli Evropian ka thënë se do të diskutojë përpara samitit Zagrebit. Pra shumë gjëra do të ndodhin para pranverës së ardhshme. Ndaj në vazhdon e strategjisë franceze për Ballkanin Perëndimor, kemi atë dokument për zgjerimin që me siguri jeni ndjeni, sepse është shpërndar përpara disa ditësh. Ce non-papier qui a été diffusé il y a quelques jours. Do kem rast të pyes, vetëm pak tek afatet. Pra ju thoni samiti i Zagrebit në maj të 2020. Atëherë me që folën për presidentin shqiptar, flasim pak për presidentin tuaj, i cili kohë të fundit ka njohur një ulje në popularitet, le të themi nga sondazhet, të cilat në Francë janë vetë përjavshme, një ulje të popularitetit. Çfarë ndikimi, po e pyes drejt për drejt, çfarë ndikimi do të kishte në zgjedhjet lokale në Francë, çelja e negociatave të Ballkanit, të Bashkimit Evropian me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, që do të jenë në pranverën e ardhshme përpara ose në periudhën e samitit Zagrebit? Pra, sepse datën e saktë samitit Zagrebit nuk e di, po di që zgjedhjet në Francë do të jenë në maj të 2020-s, nëse nuk gaboj. Les sondages, vous savez que ça va, ça vient, hein? Okay. Shiko, ju e dini që sondazhet shkojnë e vinë, apo jo? Nuk mendoj se duhet për ndonjë lidhje mes asaj që është konjunkturale, madje episodike, dhe një politike thelbësore. Kjo politikë thelbësore është një mbështetje nga ana e Bashkimit Evropian dhe vendeve anëtare, përfshirë në mënyrë të natyrshme Francën për perspektivën europiane të vendeve të Ballkanit Perëndimor, vokacionin që kanë të gjithë për t'u antarësuar. Pra kemi këtë perspektivë, ndaj le të mos bëjmë lidhje që sipas meje nuk ekzistojnë. Megjithatë, për të mbetur prapë te Zagrebi, për të mbetur tek ajo që ju ndërpreva, pra strategjia e re që Franca ka prezantuar për procedurën e zgjerimit në Bashkimin Evropian, Gjermania tha se është e gatshme ta shqyrtojë, me kush që kjo të mos vonojë çeljen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe jo më larg se dje, pra në Zagreb, kancelare Merkel kërkoi sërish
çeljen e këtyre negociatave. En fait, vous soulignez la pertinence de la remarque. Ju po theksoni rëndësinë e asaj që vura ndukje mbi rëndësinë e samitit Zagrebit dhe asaj që do të ndodhë nga ky moment deri në samitin e Zagrebit. Do të ketë konsultime në nivelet më të larta mes të gjitha shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Veçanërisht kemi komunikime midis Francës dhe Gjermanisë që funksionojnë. Nuk është hera e parë që Franca dhe Gjermania nuk janë dakord për gjithçka në të gjitha nivelet. Unë vetë kam punuar shumë në Gjermani dhe jam në gjendje t'ju them se na ndodh shpesh të kemi pozicione që nuk përkojnë, por ne flasim, komunikojmë me njëri tjetrin dhe arrijmë të gjejmë zgjidhje. Për të rimarrë shprehjen tuaj, ka një lokomotiv të Bashkimit Evropian që nuk ka për të zhdukur, por kjo lokomotiv, cila do qoftë mënyra se si ecën përpara, ndonjëherë mund të ngadalësohet, ndonjëherë mund të marrhodhë. Për të ardhur edhe një herë tek çështja e negociatave për çeljen e tyre për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, ne do të vazhdojmë të flasim mes shteteve anëtare. Dhe veçanërisht midis francezëve dhe gjermanëve është normale. Nuk duhet menduar se në fillim do të themi po që marrëveshja do të gjendet me një përplasje të duarve. Ju e dini shumë mirë që në arenën ndërkombëtare gjërat nuk funksionojnë kështu. Pra duhet marrë gjithë koha e nevojshme për të diskutuar dhe për të gjetur një terren mirëkuptimi. Dhe ndoshta duke marrë shkase edhe nga ju. Duhet thënë se gjetja e një kompromisi kërkon shumë përpjekje. Kërkon gjithashtu vullnet politik. Dhe një kompromis nuk është gjë e keqe nëse bën të mundur gjetjen e një rrugë dalje. Si ça permet de trouver une porte de sortie. Dhe një pyetje e fundit që ka të bëjë me ndeshjen Francë-Shqipëria, u ndihet e lënduar si franceze, si ambasadore e Francës, nga fakti që pjesë e mirë e stadiumit fshkëlleu Marsejezën, çka ishte vënë në dukje edhe nga shtypi francez. Dhe sipas jush përse ndodhi? Le nouveau stade est très beau. Est très beau, il n'est pas tout à fait terminé, mais stadiumi ishte shumë i bukur. Dhe masat ishin marrë që ky stadium të ishte gati për këtë ndeshje midis Shqipërisë dhe Francës, 2 herë kampione botës. De football entre les équipes d'Albanie et de France, et l'équipe de France 2 fois championne du monde. Donc rien que cela montre que lorsqu'on veut, on peut. Dhe sigurisht, vetëm kjo tregon se kur ka vullnet, gjërat realizohen. Ndërkohë që po, vërtet pati disa fishkëllima. Me sa pash nuk ishin detyrimisht tifoz nga Shqipëria. De ce que nous avons vu les uns et les autres, ce n'était pas forcément des spectateurs albanais. Bon, il y a peut-être eu... C'était des Français, ishin francezë? Non, les Français ne sifflent pas la Marseillaise. Ça peut arriver, mais... Francezët nuk e fishkëllejnë Marsejezën. Ndodh ndonjëherë, por shumë rrallë. Po tek e fundit kjo pak rëndësi ka. Kjo shpjegohet edhe me atë incident për të ardhur keq në ndeshjen e parë në Stade de France me himnin e Shqipërisë. Au Stade de France lors de la rencontre aller. Ju mendoni se kishte bënte me këtë dhe me faktin që Franca I ka thënë jo për momentin çeljes negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian? Je ne pense pas, franchement, je ne pense pas. Je pense que ça serait. Nuk mendoj. Sinqerisht nuk mendoj. Shiko, nuk duhet kaluar në teori konspirative. Jo, nuk e mendoj. Ndoshta edhe sepse ekipi I Francës është kampion bote dhe ndoshta duhej lëkundur pak për të destabilizuar sadopak dhe pastaj edhe për shkak të atij incidenti në Stade de France. De la déstabiliser et puis aussi par cet incident au Stade de France. Je vais vous raconter une autre histoire. Il y a moins d'une semaine, donc cette fameuse rencontre dont vous parliez. Përpara një jave, kur ishte ky takim I famshëm për të cilin ju po flisni, presidenti I Federatës Franceze të Futbollit, Noël Le Graët, dhe gjithë ekipi Francës deshën të bënin një dhuratë të veçantë për qytetin e Tiranës, me rastin e 75 vjetorit të çlirimit. Dhe kjo bluzë u firmos nga të gjithë. Dalloi këtu Didier Deschamps. Ky duket është Griezmann. Pra me gjelin gal dhe 2 yjet që simbolizojnë 2 kupat e botës. Nëse më lejoni, do ta kthejmë. Këtu mbrapa është Tirana 75, në përkujtim të 75 vjetorit të çlirimit. Ju jeni të parët që po e shihni. Kjo bluzë na u soll të dielën e kaluar dhe e quam minjëherë t'i bënim këtë kornizë që duhet që të ishte e dukshme nga të dyja krahët. Dhe morëm vetëm sot në mëngjes. Dhe tham t'ju a tregonim. Ne do ta dorëzojmë në Bashkinë e Tiranës, do t'ja japim kryebashkiakut Veliaj.
Të dilën e shkuar I thash shkurtimisht që kishte një dhuratë. Ishte pak I habitur dhe pyeste ç'mund të ishte. Pra është dhuratë e veçantë nga ana e Federatës Franceze të Futbollit dhe krejt ekipit të Francës. Il y avait un dhurata për Tiranë et il était un peu étonné, il se demandait. Et donc voilà, c'est un cadeau particulier de la part de la Fédération française de football et de toute l'équipe de France. Një gjest shumë I bukur. Voilà. Ju uroj gëzuar për ditën e pavarësisë dhe festen çlirimit të vendit. Donc excellente fête. Pra festa të gëzueshme. Jo, faleminderit. Shumë faleminderit. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci, ça te fait un plaisir. Merci beaucoup. Voilà. C'est un beau maillot, n'est-ce pas? Oui. Ouais.